mirë, jemi përsëri së bashku, siç u thash më herët, jam në studio me dy gazetarët, zotin Nikol Lesi dhe zotin Denis Dyrnjaja. Shumë faleminderit të dyve. Kënaqësi për kohën tuaj. Faleminderit. Fillimisht do doja një koment të shkurtër për samitin, si u duk? Samiti për mua ishte shumë korrekt, i shtoi vlerat Shqipërisë. Natyrisht prezenca e kryeministit duke qenë vetë regjizore, skenariste, drejtuese misioni të gjitha, sepse ka këtë aftësi, Denis. E shëzoj bukur. Me pak fjalë mund të them që ishte bërë dhe narrator ndërkohë. Kishte lexuar dhe vetë materialin që prezantonte. Po gjithë i bënë, se s'ke opozitë tani. Se do vitë të opozitë, besoj do bëj pyetje. Patjetër, opozitën e kemi me rak vetë. Kështu që me pak fjalë them samiti ishte i rëndësishëm, i shtoi pikë shumë kuota Shqipërisë. Nuk jemi në rrugë të keqe, megjithatë të shohim fondet para, të parat të projektit. Aty është problemi gjithë. Nëse s'vin para sepse samite për të shpjeguar demokracinë, reformat ne jemi mësuar të 30 vite. Ushimin verën të mirë kemi, se kemi dhe ushimin e verën. Puna është se vjet e parat të investimet, të projektet që ka qeveria dhe Bashkimi Evropian që do të hapi thesin. Denis, se të du komenti që Rama i tha në sy BE-s, është momenti pak ta të zirojmë se kemi ngelur si anusja që s'na vjen dhëndrin dasëm. Po, ky është një, si më thënë, një dialog i hershëm i Ramës me BE-n. Herë i ëmbëlson, herë i fut në një spec zjeks për t'i ngacmuar, po ndërkohë gjërat nuk është se po ecin. Edhe nga mesazhet që u morën aty, u kuptua që me gjithë dashamirësinë tha Macroni, nuk mund të bëjmë dot tejkalime të proceseve të cilat nuk varen vetëm nga një shtet. Pra, la të kuptohej që është një proces shumë i ndërlikuar me angazhimin e të gjitha shteteve dhe besoj që 2030-ta duhet menduar si starti kur ne mund të mendojmë që do hym në Bashkimin Evropian, po jo që do hym në Bashkimin Evropian, për mua me çka kuptova. Pra që 2030 a thua është një tjetër datë që s'është. Me që pyetë zotin Lesi për samitin, për çka u prezantua, pa i shtuar asgjë ose i hequr asgjë asaj që tha që ishte një prezantim siç Rama mendon vetë edhe kush e di sa kohë ka menduar që ti kuroj gjithë detajet, vetëm që kishte një problem shumë të madh sipas me. Ishte? Në gjithë parashtresën e historikut të Shqipërisë, u fol që nga lufta çlirimtare, edhe më përpara, por kishte një vakum shumë të madh aty. Çfarë mungoi? Hyrja e demokracisë dhe personazhet kryesor. Njëri ndër ta kemi këtu. Nuk po ja them pse është këtu. Jo, kuptova. Po Sali Berishën ti do e vendosësh aty si do të jetë jetë. Derisa ke vendosur, derisa ke vendosur Enverogjën, nuk mund të përjashtosh Sali Berishën nga demokracia. Dhe ka ndodhë disa gjare të rëndësishme gjatë kësa epoke, përfshirë fjalla vjen edhe lindjen e gazetës koha jonë, që në një moment u bë më rëndësishme se sa rilindja demokratike që ishte gazeta e parë demokratike në Shqipëri. Ose djegja, ose goditja e shtypit e... Në fakt, historia e 10 viteve të para demokracisë pa historinë e gazetës koha jonë nuk ka kuptim. Jo se jam unë botues. Pra e kuptova, po ti s'mund fshish historinë se ti nuk do Berishën në këtë rast. Tani ti Berishën do e nxjerrësh. Por un jam kam disa qasje të Berishës edhe të tjerëve do të ishin pjesë dokumentare aty. Tani ti nuk mund vendosesh për gjithë rrugtimin e Enverogjës me kineze, me sovjetike, me gjëra. Dhe të anashkalosh ti momentin më të rëndësishëm. Shumë interesante kjo, po. Po kam përshtypjen mos ja kanë prerë regjia pa dashur. Është hera e parë që unë po diskutoj për këtë gjë, sepse kam refuzuar gjitha dalit për shkak të impendimeve që kam pas. Dhe thash, në dalin e parë që do bëj, do them këtë gjë se askush nuk i kanë thënë, janë bërë dhjetra debate televizive, dhe nuk i tha mendja asnjëriu, ju thotë, ore, ky Sali Berisha është si është, siç ishte Enverogja, siç ishte. Po ky është pjesë e kësaj historie, Nikol Lesi është siç është pjesë e historisë. Pëlqen ty është pjesë e historisë në këtë vend. Po, unë kuptoj. Tani nuk mund të kalohen 30 vjet me një herë, bam, vetëm thjesht nga protesta e studentëve, me një herë vinim tek shëmbja e ndërtimeve dhe Shqipëria e bukur kartolin. Shqipëria ka evolucionin e vetë, me të mirat dhe të këqijat e veta, me personazhet e mirë dhe të këqijat të vetët. Kështu që në këtë kuptim, kam përshtypjen që ishte kuruar për të dukur e bukur për ata që se dinë se si është Shqipëria. Dhe ata pan pjesën e bukur të Shqipërisë. Pjesën tjetër problematike të Shqipërisë, flasim tani. Ju pëlqeu ajo pjesa kur Lesi me të drejtë Cegu tha ishte regjizor, prezantues, të gjitha i bëri vetë, në fakt aty takonte si ishte zoti i shtëpisë në këtë rast që po i drejtonte të gjithë, po. Po kështu është mjeshtër në këtë sens, ne kemi thënë me kohë. Piktura që po i tregonte për Evropën. Prandaj Rama është në pushtet, pra se këta tjerë nuk kanë kreativitet. Rama me këtë pjesën e kreativitetit i markon mirë këta pjesën tjetër të opozitës. Kompanimi do të flasim çifton. Ishte një one man show apo jo? E luan mirë këtë lojë. Kështu
Apo ja dhe po, po. Ju bëri përshtypje fakti që Macron erdhi pak më vonë për çështja agjende dhe të tjera, por agjenda e Macronit s'përkonte fare me atë të Bashkimit Evropian, me atë që tha për Kosovën. Kam përshtypje se ishte e planifikuar bashkë me Macron që të vinte gjë më vonë, pra tjetër. Ishte qokë dedikuar për Macronin, le ta themi kështu, sepse gjithë sa u bë në agjendën e darkës, ftesa, njerëzit se si ishin organizuar, kam përshtypjen që Rama po kërkon t'i bëjë një joshje specifike Macronit, t'i bëjë një kramarje specifike. Por nesër... ishte edhe vizitë për herë të parë një kryetari shteti francez, që nga viti 1912 i pari kryetari shteti francez. Patjetër që po. E kishte një lloj privilegji në këtë sens. Dhe duke patur që ne kemi një grup frankofonie të fortë në Shqipëri, duhet thënë dhe kjo, ku përfshihen personazhe që ne i dim, si që nga Ismail Kadareja, Teddy Papavrami e tjerë e tjerë. Pra, ishte një lloj mundësie për ta bërë Rama këtë çok të lezetshëm për Macronin. Por kjo ditë ishte ditë shumë e rëndësishme sepse solli dhe takimin e parë fare që nga momenti kur nuk e priti në kryeministrinë në Kosovë Kurti Ramën, solli takimin e të dyve. Ishte i ftohtë, i akullt. Aty fliste vetë vlet marrëdhënia, më shumë se sa fjalët flet vetë dorëdhënia, vetë përcjellja, ardhja. Leset bëre përshtypje? Ftohtësia? Çfarë presëris edhe një herë ta thash? E kurtit me Ramën në këtë rast. Dakor, dakor, po gjithçka ishte një skenar, një rregji e përkryer e kryeministrit, pjesa pra e jashtë, një pjesa e fasadës. Ishte edhe mënyra se si priste njerëzit me batuta. Po, e vërtet, po vetëm ka edhe diçka. Por në lidhje me Kurtin, ta mbaroj. Lidhe me Kurtin, Kurti u treguaj i ftoftë, edhe Rama natyrisht ftoftë priti dha mesazhin që do të thoshte të nesme, që e thate në prezencë të presidentit francez, që në një farë mënyre i lëshoi të gjitha baterit hapur kundër Kurtit, kur tha që ka rënë në një kurs, në kursin e vetvetes. Dhe në fakt, po ta marrish ftoft, e ndëruar në qoftë se lidhet me pjesën e Kosovës. Po, me Kosovën. Ajo që tha Macron, për që bërë një gjysmë presioni për vizat, pezullimin, edhe pastaj u përkthyen në një farë mënyrë me shumë diplomaci nga pala kosovare, Vjosa Osmani apo ja presidenti, që është një gabim në përkthim. Kam përshtypjen që pala kosovare në këtë rast Kurti që është kryesor, që është kryeministri, duhet i dëgjojë ndërkombëtare se mund të ketë shumë të drejtë, por kur ke Sheban kundër, ke Francën kundër, ke Gjermaninë kundër, në pranë lidhje me. Reflekto pak dhe vetë, po thua. Dhe duhet që patjetër të tolerosh, të ulësh, ti je një shtet i vogël, akoma i panjohur ndërkombëtarisht nga OKB-ja. Pra duhet që Kurti të bëjë një indjetër, nëse i jep makinës, duhet ta përdorë një indjetër dhe të hyjë një lloj kompromisi, natyrisht brenda parimeve kushtetuese të Kosovës, por duhet patjetër se flet Franca, flet Shqipëria, apo flet Gjermania, flet Anglia. Shikoj pak nga vetja çfarë duke bërë. Flet edhe pjesa e kombit tënd po, Shqipëria. Duhet të jesh në pozita të forta dhe kondicione të tjera që të flasësh si i barabartë mes barabartëve për të trajtuar çështje. Momentin, po. M'fal, Macron ta përsëriti tha plani franco-gjerman apo. Po, po. Është pavarësisht se plani franco-gjerman është i dorëzuar një kopje siç dimë ne, po nuk dim thelbin që ka brenda nga kryeministri Rama. Pa. Nuk dim që ka brenda, por dim që këte që publikisht kryeministri jonë ka thënë që ka një plan që e kam dërzuar Gjermanisë dhe... Draftin e ti. Po. Por që një farë mënyre duhet patjetër që Kosova duhet të bëjë një kthes me kujdes kryeministri Kurti. Nuk e ecën dot përballë ke gjithë superfuqit, ke gjithë bllokun me e bashkë. Nuk do dorëzohen ata, do dorëzohet Kurti në fund fare po, sepse. Po do dorëzohen, po sa më vonë dorëzohet, aq më shumë rriten kostot. A kostot pra e tha edhe di kryeministri Pardien, kryeministri Rama tha dhe Macron në famë që kostot do jenë shumë vetëm që të kemi objektiv, m'fal, si dorëta. Mënyra se si Rama e trajton Kurtin duhet të marrë vëmendje. Nuk bëhem unë bedel ta, ne bedel të tjetrit. Nuk mund ta trajtosh, do të thënë edhe sikur Kurti, unë nuk mendoj që Kurti meriton atë lloj sjellje politike dhe publike, por dhe sikur ta meritonte. Nuk e pse ai e pa atë lloj sjellje. Ti duhet ta moderosh që mos e nxjerrësh keq, sepse ajo është pjesa gjysma jote tjetër. Denis. Por Rama si egocentrist që është në politik dhe në publik, dhe që nuk intereson askush tjetër, madje ku të gjej viktima që të ngrej dhe lartësoj pjesën e imazhit vetë të tjerë etj, e bën qëllimisht këtë gjë. Po, fal. Tani zbresim pak në pjesën e traditës.
Shqipëria është shteti am. Am, pra ku Kosova aty është shteti pavarur, ka drejta, është ka qeverinë vet, ka parlamentin vet, po në një farë mënyrë, qoftë shpirtërore, qoftë edhe për fuqi, duhet që të ishte biseduar, të ishte ardhur kryeministri Kurti, dhe të bisedonte, të lindte ato, jo smerdhen e Gjakov, jo smerdhen Tetovë, këto një natë meskine. Janë komplekse, pra janë pak një natë meskine shqiptare që smerdhet ti në filan takim së të vion. Ai duhet kishte ardhur patjetër, kishte takuar presidentin e Republikës Baran Begën, kryeministin e Shqipërisë, edhe tani nuk është vonë. Dhe ulet njeriu, e ul pa kundër. Po ai nuk e pranon. Je shteti i vogël akoma. Nuk e pranon Kurti këtë gjë sepse nuk do që të ndihet inferior, edhe pse në fakt shfaq shenja inferioriteti me këtë sjellje. Ai ka disa të drejta, por jo nganjëherë kur ke të drejtën, por kur ke një blok. I dha koha të drejtë pak me vuçesh të paktën, ai ishte i vetmi që paralajmëronte. Dhe kur Beja i thoshte ulu me vuçesh në tryezë të tjerë me radhë, ai thoshte që vuçesh është sulmues ndaj nesh të tjerë me radhë. Ko ai dha pak të drejtë Kurtit në këtë rast. Ka dy metodologji për ta parë këtë sjellje të Kurtit. Është metoda drejt për drejt, pra që po, çdo gjë që thot Kurti është ashtu siç ai e thot dhe është e vërtet dhe është e dur. Por ti ke disa rrethana specifike të cilat nuk të lejojnë ty të bësh sovranisti. Pra mund ta bësh sovranistin, po duhen kushte të tjera. Në momentin që ti nuk ke mundësi të përballosh dot, pra a ishte Albin Kurti që thoshte i bëjmë thirrje këforit që të marrin masa dhe jo në ngjarjet, po më përpara, në ngjarjet më përpara. Pra ti nuk e ke fuqinë e fjalës shkathuar që të të përgjigjet institucionalisht vendi. Ti praktikisht ke nevojë për ndërkombëtar. Si të komentoj që bëri? Kosova to ka askujt. I ktheu një përgjigje Ramës. Po pra po janë këto cërcëfërcet shqiptare që ne kemi. Po çfarë janë? Janë çështje egoje, pra janë çështje. Po çfarë bën Kurti gjithë këtë? Vetëm për vota brenda për brenda Kosovës, ai vota ti kanë Kosovë. Kam, jo, jo, kur shiko. Kurti është delirant politik. I ka ndryshuar Kurti, nuk është më Albin Kurti i vetvendosjes i ditën e për protesta, një djalë i thjeshtë që donin njerëz. Mos harroni që politika dhe pushtetit të ndryshon të transformon në shumë e vështirë menaxhimi i pushtetit dhe adhurimi gjithashtu. Ai luan për populizëm në këtë rast. Eksakt. A ka një të drejtë, fal, ka një të drejtë për katër komunat, po e drejta thash, mund ta kesh të drejtën sa të duash ti, por kur ke një blok shtetësh fuqishme përballë që të thon, jo dhe jo. Jo, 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 ti do të gjesh një mënyrë tjetër. Do të gjesh një mënyrë që dalësh nga ky, po, nga ky kurs që thot Rama je futur. Po të dy po përdorin metoda të vërteta. Në datë 21 të shtunën vendet të ndodhi sulmi që është në Izrael. Në datë 21. Po shkon, sot ishte presidenti Biden, po ishte kancelari gjerman. Dhe gjithë tratativat, me gjithë u bë masakrë. Më qëndro pak të tregoj një video, po? Lesi, për këtë që mëse kancelarin Gjermane. Shojmë pak atë video në aeroport të kancelarin Gjermane Scholz në atë po, moment kër u godit me raketa kam përshtypjen drejt avionit me cilin ai po udhtonte dhe po zbriste. Kanë zbritur në aeroport dhe janë shtrirë të gjithë në tokë në moment nga sirenat e alarmit. E dëgjojmë pak. Është tamam luftë, domethënë. Në këtë moment zbret kancelari, njoftohen ata, godasin me raketa. Është moment që duken raketat në ajër, po. Në tokë gjithë. Scholz në tokë, bashkë me gjithë të tjerë që udhtonin me të. Ne si Dorel kemi qenë këtu në këtë studio, kur unë bëra një analogji. Dhe ishte atmeshëm vetëm 3 ditë më vonë ndodhi në Moskva. 3 ditë më vonë ndodhi sulmi, po diskutonim një ditë me si Dorelën këtu në Euronews. Dhe ishte çështja e bisedimeve për Kosovën dhe i thash ka Palestina me Izraelin qindra, dhjetra vite luftë bashkë dhe kur vjen puna, Yasser Arafati është ulur me kryeministrat izraelit në bisedime, sepse në çdo rast bisedimet janë ato që do të çojnë në një pakt final. Këtë po thoja kolegi ndëruar. Pra kur po bëhet gjithë kjo tratativë ndërkombëtare pranë Izraelit, që të ulet në bisedime, pra, gjithë këto lëvizje diplomatike presidenti Biden, kryeministri gjerman, e kancelari gjerman, flitet që të shkojë Macron. Pra të gjithë do mundohen të ulin në bisedimin që natyrisht duket shumë e largët tryeza bisedimit. Po qëllimi tryeza është prapë tryeza. Ndërsa për veriun e Kosovës që një shtet i vogël
Nuk zëvën në agendat e bisedimeve të rëndësishme, që, pa që mund s'pasot, jo, po s'pasot dialogu, dhe menja. Dialogu është zgjidhja ati, në dialog do shkosh në detyrimisht. Po nuk bësht... shkove në të rezën e bisedimeve, nuk ke zgjidhja. Se do të përshë për liçkat fundit për Kurtin, po pamjet ju habitën, momentin e parë që i patë? Jo, unë i kam parë shpesh, sepse ka ndodhë dhe kam përshtypjen me të dërguar tjerë, ose emisar tjerë të rëndësisë veçantë, që ka ndodhur në momente alarmi dhe janë futur në këto bunkere dhe sigurisë. Po kur e shikon këtë, shiko, kjo na kujton që bota, me sa duket, her pas here ciklohet përmes luftash. Nuk është rastësi që 100 vjet përpara kemi qenë luftë, dhe pas 100 vitesh jemi prap në prag lufte, Ukraina me Rusin, Palestina me Izraelin, ka tension në Kosovë, ka tension në lindje ku Kina pretendon për Tajvanin. Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë quar aeroplan bajtësen Reagan për të qenë në prezent atje, kanë quar dy aeroplan bajtëse në Mesdhe për të qenë afër lindjes mesme për të parandaluar një konflikt. Pra, bota është shumë ndezur dhe me një kutim, me një fuqi barutit hapur. Kur shë që goditen spitalet, goditen... është disproporcionale ajo që po bën Izraeli në Gaza, për mua. Do më thënë, një krim që bën monstruoz palestineze, duke marë peng dhe vrarë fmi, gra, nëna, nuk e di njërës pa fajshëm, nuk mund të barazohet me një tjetër krim po kaq që të shnjërzor sa që po bën Izraeli me bombardimet. Akoma nuk dihet se pala Izraelit të thotë që është rakete Hamasit. Akoma nuk... Edhe shtetet perëndimore akoma s'kan dhënë gishtin tamam. Me një herë Shtetet Bashkuara të Amerikës thanë që Izraelit i kërkohet për mbajtje në sjelljen e saj ushtarake, sepse nuk është... ka një specifik. Këtu nuk po lufton një shtet me një shtet. Lufton një shtet, që është Izraeli, me ushtri, me gjithë organizimin e vetë, dhe është një organizat terroriste, nuk është një shtet. Pra të luftosh me një organizat terroriste ka një problem specifik, se ti e ke të pa përqëndruar konceptin mbi çfarë. Nuk luftojnë dy ushtri, siç është në Ukrainë fjala vjen. Ushtri për ushtri. Po pra, veç faktit që sigurisht gjitha këto që thot Denisi qëndrojnë qoftë me spitalet, qoftë me mënyrën se si po goditet Gaza e të tjerë me radhë, kur the e frikshme, i referohesh mënyrës se si e kanë atë forcë për të goditur edhe kur e din që ka krerë shtetësh. E frikshme. Lufta për herë është e frikshme dhe në fund fundit për ta pësuar pson popullsia, civilët. Kostot ata i marrin. Koston për herë e merë populli thjesht, por mendoj që se më lejon si kolegi vjetër që jam, mund zbresim pak edhe në terenin e Tiranës në pytit, apo... Do zbresim të pytit, do zbresim të pytit, po tima përmëndë, tima përmëndë e Izraelin, ndajmë të roj që përmëndë, po e fundit që do e pysë për Tiranën para se të kalot e kopozita, do të akërkoj nga ty, Denis, mendimin, për detajnë se nuk e tha pa qëllim Nikola, edhe regjizor dhe prezentues, edhe one man show dhe të gjitha, tek ajo dreka që zhvilluan, i dhuroi nga një kuti pice me foton e ti, Rama, edhe brënda saj ishin ca pjata që i kishte bërë vetë punime artistike me dorë, madje u habit rute, në mos nga boj, i Holandës, i tha, veti ke bërë gjitha këto, tha. Unë do përdor një... Shënë pak pamit, regjia, në antimoni. Unë do përdor një element tjetër, qëfar pashullin, ose qëfar shoh në këto që pëndodhin. Njerëzi që na vi nga Europa, sigurisht që ata që janë krerë institucionesh, janë njerëzi paguen shumë mirë, edhe mund të blenë edhe kolare të shtrejta, edhe kostume shumë të shtrejta, shumë shik, por vishën në një mënyrë shumë të thjeshtë. Edhe kur bëhen takimet në Bruxelles, në Luxemburg, ku do që ndodhin, Strasburg, etjere, etjere, New York gjithashtu, nuk ka luks, nuk ka një shandanizm të jashtëzakonshëm. Si ishim ne? Ne jemi... Luksi luksa. Ne jemi sikur është palati i carit dhe vetëm caresha dhe mbretër dhe princër që vinë në 1780-ën, ka violina, harqe, gjëra, ka shumë klasë. Tani ju të dy më shumë se une, njini Ramën dhe dini sa... Por është i disproporcionuar ajo qëfar bota përëndimore ka me atë të qka ne duham të prezentojmë për mirë dhe te i kalojmë në... Në një loj megalomanizmi Denis, Rama, betë aj Ram që njohëm, që nga 91-92, edhe të bar kafeja dikur e gazetës koha jonë, kur vinte si gazetara po analist, bashkë me drejtora Gollë, si publicist, po.
shumë emra që kanë luajtur të kohën. Rama ky është, ky Ram që sot, ai Ram ishte edhe përpara, domthonë, ashtu ishte ekstravagant në mënyrën e vetë të humorit, batutave, pra nuk ka. Jo, nuk e kam të batutave. Unë kam, shikoj, unë kam tek luksi. Është luks shumë i tepruar. Luks me pica në ato semë. Jo, jo, s'është pica, jo. E gjithë. Denis. Si të bëj? Thelbi që mendoj unë, i Samitit është, ta thash edhe në fillim, sa do prodhoi projekte para për Shqipërinë, Kosovën dhe Ballkanin Perëndimor. Dhe përgjigjja është kjo. Përgjigjja është kjo, sa dim neve të çojmë projekte që të marrin para, se parat aty janë, po ne s'po çojmë projektet e duhura. Kjo është temë që duhet biseduar, po ama projektet janë që i duhen njerëzve, pra rrugët, infrastruktura për të ndryshuar mënyrën e jetesës, standardin e jetesës. Ky është problemi. Në samitin e kaluar të mbajtur në Tiranë 6 dhjetor, në mos gaboj ka qenë, dhjetorin e kaluar. Që kishte protesta. Vëmendja shkoi në një vend krejt tjetër ku pati përplasje mes një militanti në mos gaboj dhe Berishës e tjerë me radhë. Ku ishte opozita? Ku është opozita sot? Më pyet mua apo Denisin? Ty po, fillimisht do mësosh dhe cilën konsideron opozit kur të përgjigjesh ta di për çfarë po flet. Po ta them në mënyrën time, më ke pyetur një dy herë, po ta them prap. Me këtë opozit që kemi sot, që është nga Berisha, Meta dhe Basha, që këto janë, apo kemi janë këto partitë e reja natyrisht që duan për krau, po është akoma janë të vegjël. Rama rrin për te viti 2030. E kam thënë dhe përsërisht, me këtë drejtues opozite, se opozita është, ka njërë sa dush, ka jo 500.000 që janë votus, po ka 700-800.000, ofta mund të ketë më shumë se sa ka përseja. Ka pesimisti që thua në bashkë 2030-ës? Po pesimistëm nga halë, sepse s'ke opozitë. Kjo gjendje sot, ti do flasësh. Kjo gjendje, në falë, edhe njërë, në qovë se nuk ndryshon drejtimi i opozitës së sotme. Doktor Berisha për mua ka bërë historinë e vetë, është burë shteti, mbetet burë shteti, e kam të thënë se shumë. Ka bërë të mira dhe të këtij dhe këtij vendi, sepse hym në analizë se duhet emision shumë i veçantë për të parë balancën, por është burë shteti. Ngelet lideri historik i demokratëve, por nuk erëzon dot Edi Ramën. Nuk erëzon, nuk përbashkon dot, nuk përbashkon se duhet një masë e madhe njerëzish apo që duhet të pjesa gri, duhet të kesh 800.000 votues. Ti shtoj diçka kësaj që thot zoti Lesi për ta plotësuar argumentin. Ka dy arsye që japin. Po, mëson e kuptoj që ju gjithë thoni që ti ke Berisha, po kush di se ata nuk kanë alternativë edhe vetë. Ka forma sa duash më dy. U ikën një herë pastaj gjenën format. Ja ta hapu një element. Ata po justifikohen me faktin që ne na votojnë demokratët. Puna nuk është ai votojnë demokratët ata. Pra Berishën, Flamur Nokën, Tritan Sheun e ku dëgjon Aldo Bumçin e kush është aty Albana Vokshi. Se këtu nuk diskutohet, po është Berisha aty, demokratët Berishën do votojnë. Problemi është a votojnë për te i demokratëve Berishën që të vinë pushtet. Kjo është pra, po, pjesa e pra, pra, ndërkohë që kjo s'ndodh, këta thonë, s'kemi pse ikim ne, se ne na votojnë demokratëve. Unë nuk po them të iki Berisha fare nga politika. Gjumë, jo, po t'iki nga leadershipi. Nuk është vetëm Berisha. Berisha ka, se ka 500.000 ka njerëz për kras. Po të gjendet një formulë kompromisi që thuhet, vendosin 3-4 emra dhe për 3-4 muaj, shumë fal, për një vit. Se erdhën zgjedhjet, një vit të gjysmë do të kesh ti kryeministin, kandidatën për kryeministër. Ty thuash, kryeministër ne kemi si opozit, po themi Denisin. Po, pra, po. Po, kjo është qeveria jon, kjo është fronti jon, dhe njerëzit i thith pasaj. Po jo prap laj tha i doktori. Tani, sipas gjasave që unë komunikoj, si që mund t'jem për shembull të pi një kafe me zotin Lesi, ose me njerëz tjerë që janë. Arin kuptosh që? Po flitet që Berisha tani më, realisht po mendon që duhet bëj realisht një hapje të Partisë Demokratike. Nuk e di se sa e vërtetë është kjo. Sepse askush prej gjithkujt që bisedon me Berishën, nuk e di se çfarë Berisha ka në mendje dhe se çfarë thot, se Berisha shpesh thot një gjë tjetër dhe mendon një gjë tjetër. Në të gjithë atë rrugtimin e vet na e ka treguar. Se keqja është më Denis e merr një SMS tashi nga e nderuara Josefina Topalli, e cilën e përshëndes, për mua ngelet demokrate 24 karatëshe, e pa përzirë, e pa akuzuar, e them jo se është ashtu. Jo, mua më vjen keq që e cila po më thotë që do fitojnë. Po si do fitoni, më do fitoni prapë. Po, jo, kjo është e keqja këtyre, se thon Flamuri, Jozi, Asiti ose ka ikur. Tjerë thon do fitojmë. Theni, shkojmë do fitojmë në 2001-shin.
Prap 14 maj humbin. Pastaj dalin tha na humbin, na vjedhin votat, na vjedhin votat, na vjedhin votat. Pastaj thon protest, protest, protest. Ku është protesta? Thuaj mua, ku ky regjim i dashur, a është regjim, fal. A është regjim? A thotë Berisha edhe Josefina që po na ndjekë ndërruara, që është regjim. Dhe është regjim. Mos e irrito tani zonjën Topalli se nuk të kthen dorë përgjigje. Dakor, dakor. Po që shkëti se më ka dashur keq. Ja, ja, ja. Nuk e kisha për keq, kisha për mirë, unë respektoj thash. Atëherë, si do ta arrosh regjimin? Me vota jo, si ti ble votat. Nuk përbashkohesh dot. Në komision parlamentar nuk të fut as në komision e reformës zgjedhore, nuk të njeh fare si opozitë. Atëherë është protesta dhe protesta ka një vit e kusur që thot doktori, proteste, proteste. Ku është protesta? Ku është protesta? Pra protesta edhe një herë ta kam thënë ta përsëris e nuk e them më. Në protestë kur ke një regjim përballë, lideri i opozitës thash, do vazhdosh me frymën. Prit. Do shkoj përpara falet me familjen e thot sot, ose e rrëzoj regjimin, ose arrestohem, ose vritem. Ky është lider opozit. Këtë e bën një lider opozite i vërtet, i besueshëm, si që është Aleksandr Navalni në Rusi. Që është fut dhe në burg, ka qenë dhe duke humbi jetën, dhe ka vazhdu, dhe po flasim për Navalni me regjimin e Putinit, jo me regjimin e Ramës. Rama nuk është Navalni, aji Putini që të qoj qadra me... Si me cianu, më falë, se kam edhe diska tjetër. Se kam ndryshe pak qasin dhe zoti. Okay. Jo, jo, nuk e kam të kundur, pa e kam ndryshe. Po flasim për protesta. Kjo opozit ka të reguar që në protesta nëzjerë vetëm militantët e vetë. Kaq. Dhe këtu mbaron historia. Kur të fillojnë protestat e vërteta nga njerëzit, vet njerëzit të dalin në rrugë dhe ta kuptojnë që duhet të dalin në rrugë, aty del... Më falë, aty del lideri opozitës, aty do lindi lideri opozitës, në atë protest do lindi. Kur protesta e parë e vërtet të jetë njerëzve në shesh, e pa organizuar me autobuza, me grup seksione, me... ajo është protest politike militantëve të opozitës. Në... Kur protesta të dalin njerëzit e mërzitur, aty del lideri. Jo ti marrësh me njoftim. Pra lideri del nga gjendja. Jo, përplasja në brenda për brenda parlamentit, bardhi basha kullat, ti e i shitur, ti e i bler, ti e ke katin këtu, unë kam katin atje? Kolege nderuar, edhe njëherë po të them, kjo që bëjnë në parlament, natyrisht është për të vlerësuar, sepse ka filluar të ndihet, apo jo, të ndihet, po bllokojnë foltorin e parlamentit, po ndihet zeri që janë disa deputet, natyrisht, por nuk mjafton, më, nuk mjafton. Përpjekje sforcuar. Ja, deltin e bllokon parlamentin, del regjizori i madh Edi Rama, apo jo, regjizori, themi Skënderaj të gjitha, ai solli gjithë samitin e Europës këtu dhe i sajdis në mënyrën e vet. Edhe i përcolli dhe gjithë fondi. I dha pica. Po, pica gjitha edhe ku diun. Pra, edhe njëherë, në qoftë se nuk ka proteste ditë natë ku në regjimit me njerëz me turn ma, jo... Po si do shkojnë njerëzit, jo, Lesi, jo, kur ata me njëri tjetërin thonë në parlament ti, ty të ka dhënë kull atje, mua ma ka dhënë atyre. Po mirë, pra, atëherë, në qoftë se këta nuk kanë fuqi... Ata pa njëri tjetërin gjithkohë. Po këta nuk kanë fuqi, ti ikin, pra, ti ikin, vjen një vjet dikush tjetër, se ka prapë demokratë sa duash, ka sa duash opozitar, leadership që... Tha, leadership i lind nga protesta. Ti ke dhe Basha, thua. Po Basha i Igur është, Basha i Igur është, Basha është parlament, ka dëmëtet, ka vullën, po serioze, më serioze, se unë jam juridikisht serioze. Tani, vullën e ka, dakord, vullën e ka. Tani, ti do gala tani në demision. Vullën e ka, po vullën e ka, dhe si se prane është bërë qëra për dhejnë dhe opozita. Juridikisht, unë jam shumë regu për kolege. Po me vullën tabi që zyrë noterie dhe vendosi vullën. Oje, pëse që është në gjithë sa arë bëjtë pytje? Po se tani që shëraje, po qatë të temo të shi. Po edhe Basha qesh me vetën e vetur. Po nuk qesh Basha me vetën e vetur, se kuptoj pse qesh ju. Denis, se ka emision tjetër prap. Tani më dije mua. Po ta them edhe një herë. E kam bindje pakte nga eksperjenca ime se kam qenë deputet. Dhe kam marr pjesë në protesta jo të vogla dikur. Mbaj mend 2004-ën, po ta them unë, 2004 që për një arsye drejtat pa drejto, u bëra me doktor Berishën për të rëzuar kryeministin Nana. I kam shpjeguar disa herë, arsyet e mia, se pse këtu mendova se Nana duhet rëzuar. Dhe mendova se erdhi një brezeri që ishin Majlina Bregu, Lul Basha, Kopi e këtje tjere, dhe shpresova të gjithë. Po a kishte protest në shesh për balë kryeministris, ishin telet me gjemba, dhe unë po të them, Pjetra Arbnori i ndjerë, i ndritur, i ndritë shpirti atje, ku është, po themi pari ka qenë që ishte para tele me gjemba. Kjo është protest për regjimin. Ditë për ditë, e shkatruan. Po të shi këto, doktori thot, protest pas 6 muajsh, e? Protest... Shtator. Pas taj të tor. E rëzëm një anarë. Po që arëzëm të shi?
protest, a, nu, ka një pyetje Denis se kam filluar të mendoj, ndoshta kam gabim, që ndoshta si vin njerëzit. Ky është problemi, kam përshtypjen se ndoshta janë mërzitur njerëzit. E kuptoj, e kuptoj kur bëri pas 7 korrikut bëri një protestë tjetër dhe o kur ke 100.000 veta në shesh, po. Po me 10.000 veta, 10.000 veta i mbledhi mund të ti edhe i gazetar që kemi këtu të njohur. Edhe njerëz tjerë më poshtë se sa ne, se tani famshmëria është bërë shumë e ndikueshme në publik. Këto alternativat e reja, Denis, si duka se duat ju pyes pak, Adriatic Lapaj, Evi Kokalari. Tani, të gjithë duhen parë dhe mos paragjykuar, mendoj unë, sepse duhet krijuar një produkt politik. Këtë pjesë ne kemi të parë, pjesën e daljeve të njerëzve që marrin iniciativa politike. Puna është sa shkoh zgjatja atyre, me çfarë efekti ato vijnë, çfarë premtojnë dhe çfarë do prodhojnë. Se këto janë pyetjet. Unë jam më e re, dhe kërkoj ndjes për pyetjen. Po, Shqipëria historikisht nuk është se ka treguar ndonjë mendje hapur për të pritur fryma të reja, figura të reja, normale, parti të reja. Është normale, se ata që kanë votuar. Ata që kanë tortën politike, duan ta ndajnë me tjerë. Kjo është normale. Ti duhet ta fitosh Koloseun. Pra në qofë si e gladiator dhe do hysh në arenë, në arenën politike, do hysh për ta fituar atë, në qofë se nuk fiton dot, jo luftën me një gladiator që mund tjetë Rama, Berisha, ku dëgjon, po do fitosh arenën, pra popullin, në qofë se nuk fiton dot popullin, s'ke gjën të rezi. Dhe me populizma, dhe me demaskime, unë demaskoj Nikolën, Nikola më demaskon mua, nuk është se bëhen dot liderat më dhej. Ki parasysh një gjë që Rama sot ka pushtet shumë të madh politik, ka pushtet institucional, ka pushtet financiar, se ka gjithë oligarët në pas, edhe mediatik gjithashtu, ka dhe pushtet ndërkombëtar, i përgjigjen ndërkombëtarët. Ktu është mjeshtra, mjeshtra. Kështu që ka 5 element fort, të cilët edhe Berisha që mund të kishte pasur, tani më i ka humbur se ka vulën e non gratës. Pra, nëse duhet kishte një njerëz, a e pat gjë ju opozitën ke ky samiti që duhet ishte, se duhet ishte opozita aty. Asnjë përfaqësues. Asnjë përfaqësues i opozitës. Pra, këtu ka gjëra që nuk shkojnë. Zaja Bregu nuk quhet më opozitës. Jo, ajo është emëruar e qeverisë në këtë rast. Kështu që më pyete për partitë e reja. Për mua, të emrat, pyetam konkretisht për një dy emra. Nuk e uroj edhe një herë, po prap 2030 tash kom prap te Rama, 2025 deri 2029, 2030, që nuk duhet, ta them edhe një herë, me bindje nuk duhet, por ky është fakti, nuk shohim ndonjë. Këto partitë e reja që janë shfaqur në horizont, unë jam partizan në ajë sa ka mundësi mediatike dhe si person, do t'i jam me këtë frymë, që më mirë të ndryshoj pak skema politike, me Arlin Qorrin, me Adretik Lapajn, me këte Ndrit Shabani Mosgabon. Pa, tani më falë, ta bëjt një batut e ka. Se domikësh nga emra, domikësh do them një gjithë bugur. Mblidhit gjithë këta që thot Nikola, gjithë ta emrat, dhe nuk bëjnë do të bashkë gjithë një fjalim sa aji, një fjalim i Ben Blushit në parlament kundër Ramës. Aq fort, aq direkt dhe aq konkret. Ta se bëjnë dot. Dakor. Nuk e bëjnë dot vezën politike këta. Kjo është Denis, Denis. E ka merak vetat e Nikola, po Denis, nuk se ka dhe e ka dhe mik. Denis, Denis. Që Blushi është figurë e lartë e medias e politikës. E politikës po thotë. Ka treguar vlerat. Ka përshtypjen se Denis është fitues dhe kurse bëri ai. Bëri mirë kurse bëri ai që i kishte. Po, është temë emisioni tjetër. Tani të vazhdojmë të kjo ku ishim me tre emrat. Këto tre emra, për mua, janë levizje politike, cilat duan ndihmuar. Janë një shpresë se mund të tërheqin pjesën e grit. Mund të tërheqin pjesën e grit. Po, ta tërheqin pjesën e grit, nuk e tërheqin për të fituar, ta tërheqin për të prishur punë opozitës që nuk shkojnë tek opozita për të mposhtur regjimin. Ose kanë përshtypjen me legjitimitet apo. Thjesht për të futur dhe vet pak në arenë, aty për të pasur këmbë. Bën faktor? Për mua, po, për mua, po. Në të zilë 2025-ës, për mua, gjithë në që se ecin me këtë ritim ajtë sa sho. Dhe unë vetë thash, personalisht, unë jam me këto tre forca politike, ajtë sa ka mundësi mediatike. Ti përkrash. Ti përkra, sepse është me mirë një frymëre elementri, se sa laj thaj 30 vjetë me disa emra që keq me vjenë, po nuk i përsis më dhe njerë. Është dhe cikli, se politika është me cikle. Do më thënë, vjen në pleada re e politikame. Tani, do... Pasu faktua në beteja politike, s'ka si më t'jenë lider mas 10 vites. Në një kuptim, gjithë Arlin Qori, Adriatic Lapaj, Endri Shabani, gjithë këta janë fut tani në këtë pjesën e temperimit politik. Se janë drejtë fundit, qëfar i jep shumica e deputetve në parlament, të pak të ndiri në zgjedhjet e ardhshme Berishës, se bardhin e mori me një grup? Asgjë. Qa jep?
Por çfarë bëjnë mbledhjet, zhvillojnë mbledhjet, takohen? Po se di, ato vetëm kënaqen duke parë njëri tjetrin që kanë 40 sa deputet, po thash nuk kanë vota edhe një herë, nuk po kryen besim, frym. Nuk ka për të është zauruar, është për të shkuar në zgjedhje. Kur shikon që mbledhjet, çfarë mendon? Për të shkuar në zgjedhje, kolege, duhet kesh, do të kesh të njerëzit, të kryesh besim, frymëzim, që thon ta ndrojmë një herë këtë ramën me, ku do, po prapë me Berishën nuk shkon. Pra duhet opozita të caktoj kandidatin për kryeministër. Thotë është Denisi. Pse nuk merr, pse nuk jo, po bëj një kështu tani diversion. Pse nuk mori Berisha Adriatik Lapajin? A është një figurë që e duan njerëzit? E duan njerëzit, unë e kam parë, kuptoj këtë gjë. E ndjej se ai u thot njerëzve atë që kërkojnë. Është pak a shumë populist, por i thot njerëzve i prek aty. Por e njerëzit nuk janë gjithë. Po do duan njësoj Lapajin, po të bashkohet me Berishën? Jo, jo, e kisha ndryshe. Bëra diversion thash. Prandaj bëra tezën diversion. Pra Berisha zgjedh gjithmonë elementët e gabuar që të përfaqësohet. Ndonjëherë do të bësh pakt me djalin për të arritur në pushtet. Bashkohet me njerëz që s'do thua për të. Po patjetër. Partitare me Berishën dhe me këto treshe që thamë nuk shkojnë në front. Jo sot, jo sot, jo sot. Duhet ta kishte pas bërë thashë. Nëse vet pra ky formacion politik PD-ja, dy PD-t, Meta, gjithë tjerët, krijojnë një emër tjetër leadershipi, mundet krijojë edhe front që edhe partitë e reja futen në front. Nga një fjali, çfarë mendoni kur shihni që përfundojnë këto takime të Bardhi Berisha? Asgjë, asgjë, vetëm shtojmë një lajm kështu, u takuan edhe ikën. Takohen prapë nesër. Çiko, ka një problem, ka një problem se vërtet politika s'ka moral, sistemi. Bardhi, më fal, gazetar Bardhi për mua është personalitet, ka staturën e një politikani të korrekt për mua, për mua. Nëse ka një politikan të artikuluar në PD, është gazetar Bardhi. Është politikan me background pozitiv, problemi është ka staturë dinjitoze. Ka përcimet. Po problemi është që nuk i lën hap. Vegas Bardha tjetër më mirë. Vegas Bardhin, kryetari i Frontit Opozitar. Deklaroi. Edhe ikën, futin dietën, sali e gjithë tjerët. Le Gas Bardhi, çfarë të keqë? Me indjetra pas ka sot, dhe për Kurtin thotë, po indjetra, edhe Berisha indjetra. Po duhet ta përdorësh nga një herë, se indjetra duhet në gjitha punët, kolege. Vendimet e forta kanë nevoj për vendimarje me një herë për të arritur. Se një vitë gjysë janë nga zjedhët, kush do jetë kush? Edhe pak sekonda kam, dhe duhet ta mbyll pak, më tregonit e një regjia atë foton e pizzave të shpërndarjes, se tani po e lexoja batuta që i është thënë Rutës në momentin që i ka thënë veti ke bërë këto skulpturat, pjata në formë skulpturash kanë përshtypjen të bëra nga kryeministri dhe Rama i ka thënë mund të hash spageti lirisht si për tyre se nuk dëmtohen dhe nuk prishen pjatat. Kështu jam merr mendje thash, regjisor tha Elisi. Po çfarë them? Ta çfarë? Showman. Është mjeshtër. Ose one man show. Mjeshtër. E ka edhe të lindur, nuk është mund se ka të kultivuar, e ka të lindur. Po thash një, ai kur vinte të... I pranon të kritikat, i keni bërë kritika? Po ishte, kur vinte të kojon Edi Rama, dritëro Golli, Lubonja, këtë tjërët, kishte Spartak Gjela i famshëm, avokati i famshëm. Qërë thëmë, ne kishim regjimin për balë, a ishte regjim të mamë. Fakt, Saliu i parë ka që se s'ke sekonda shumë. Regjim të mamë ishte e i 92-97, se të rrifte kërcisë Dajaku gazetare të arrestoshin ti si drejtori dhe truani nga mjesi dhe ajo ishte fryma pastaj e gazetarëve o vin datë os vin shtëpi pastaj vinin të gjithë aty të krijoi si një lloj batute për të për e kaloshin me humor regjimin presioni kaloi me i pranonte kritikat si gazetar Rama ishte mjeshtër thash nuk ka ndryshuar fare ai që njohësh nuk ai është kryeminist natyrisht që çfarë ti bësh se rrezon dot Me që opozitë dërëzësh, më thuj, me këte opozitë, a man të lutë mbyllë emisionin se... Panim dirit shumë, jo, ndë mbyllë emisionin. Është shumë mirë që na po na ndihmë të zonja Jozefina Topalli dhe ure mos na ketë ndjekur Lulzim Basha sot. Faleminderit shumë. Jo, përkundra zi, mirë që na ketë ndjekur. Ishte drejt në raport me Lulzim Bashën. Ka qenë e para Jozefina Topalli, apo jo? A, ka ikur në momentin që e morën Basha. Para që i tha, doktori tha kujdes nga Lulzim Basha. Ishte Jozefina, doktori akoma e supporton dhe Në basa hapë se fillon nga emisioni nga fillimi në... Jo, do të hapim kur t'imi me zonjën të palin, ndoshta, dhe t'ja thuash. Faleminderit shumë, Denis, shumë faleminderit, Zotilesi, shumë faleminderit. Shumë shkurt një hapësirë publicitare, këthejmë i përsëri bashkë.